Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Jemi rikthyer me librin e javës. Libri i kësaj jave, sikur se edhe i dy javë më parë, është libri i Vincent van Gerwen Oy. Është një zotri që jeton në Shqipëri prej shumë vitesh tashmë. Bëm duke se u bë 10, mos më shumë vite që jeton në Shqipëri. E libri është një përmbledhje shkrimesh të zotërisë. Në qoftë se nuk e keni lexuar, është shumë interesant sepse bën një prerje kirurgjikale kryesisht Tiranës, po gjithë politikës dhe artit shqiptar. Është filolog, mos gabohem. Libri i tij titullohet Rënia e së ardhmes, dhe këtu i thot gjitha. Nën titulli është Arti, korrupsioni dhe fundi i tranzicionit shqiptar. Shumë optimist në këtë nën titull. Më pëlqeu shumë javën e kaluar pjesëza që kishe, që shkëputet ti, që rrëfente mbi muzeun e Bunkartit, muze në Thonjza. Nuk e di nëse do të vazhdojmë në atë linjë apo. Un kapa si rastësisht një titull që thoshte Rama e ka humbur besimin tek arti, një shkrim 25 janarit të 2019-s. Prandaj ka filluar para Covidit të pikturoj vetë, të bëj skulptura. Ja të shohim se ç'na thot Vincenti. Ja të shohim se ç'na thot Vincenti. Është po. Është në faqen 101, mos harroj të them që ky botim, kjo përmbledhje është botuar nga shtëpia botuese ime e preferuar që është pika pasi përpaqe, një nga të preferuarat e mia. Dhe çmimi i librit është 1500 lekë të reja. Rama e ka humbur besimin tek arti. Shkrimi 25 janarit 2019. Një nga marifetet e zakonshme të Ramës në vitet e para si kryeministër ishte të ndërthurte udhëtimet zyrtare jashtë vendit me çeljen ekspozitave me punimet e tij artistike. Më 2015-ën ai çeli ekspozitën Burbuqe Kalendari, në anglisht Calendar Blossoms, në Akademin Yao Tsung I në Hong Kong, kur zyrtarisht mori pjesë në forumin e tregtisë dhe investimit Hong Kong-Shqipëri. Në 2016-ën çeli një opozitë në galerinë Marianne Goodman në New York, e cila për fat përkoi me zhvillimin e asamblesë përgjithshme të KB-s. Megjithatë, së fundmi, ekspozitat e artit nuk janë më mundësi të mira për marrëdhënie me publikun siç ishin kur kryeministri ishte rishtar. Ekspozitat e ditë fundi gjithnjë më tepër duke se japin mundësinë të arratiset nga politika, duke se i japin mundësinë të arratiset nga politika, tashmë pa pasur në një shtojtës politike. Ato janë bërthi shfaqje të një artisti në mes karierës, që rasje ka sjell tjetë edhe politikan në një vënd periferik evropian. E tjilë ishte ekspozitat e ti më fundi në galerin Kalier Gebauer, besa se lezot shumë, në Berlin, pra në 26 janar dhe 9 mars 2019-ës. Një intervistë miqësore me gazetën gjermane Die Zeit na jep mundësinë të shikojmë se si ka ndryshuar qëndrimi i tij ndaj artit në vitet e fundit. Sa për të freskuar kujtesën, në 2014 në një leksion të rëndësishëm samitin kokrijuese në Stockholm, Rama e përshkroi si më poshtë projektin për lyerjen e fasadave të ndërtesave në Tiranë, i cili vazhdon të jetë përcaktues për të gjithë profilin e tij artistik. Dhe citon Ramën: "Ishte viti 98 dhe zgjodha këtë jetë të re. Mendova se e varrosa piktorin brenda betës. Por jo. Por pas 2 vitesh kandidova për kryetari i Bashkisë Tiranës. Fitova dhe parë se qyteti përballet me kaq shumë sfida. Kishin përballet pritshmëritë larta që kishte krijuar fushata ime. Atëherë ndjeva impulsin politik brenda betës, dëshirën për të dhënë njerëzve një të ardhme më të mirë, pa pa lezë shpejt Ramës se çka kalon Kevin Centi. Mikqyra një plan për të hedhur bojra të ndezur me ndërtesa të zymta pa shpirt në rrugët hyrëse kryesore të qytetit. Për mua kishte një veprim politik me ngjyra, jo me fjalas me ligje. Pra ato ngjyra i bën të ndihshin më mirë për vendin ku jetonin dhe bën të shihnin mundësi në një hapësirë ku duket se nuk ka hapësirë. Pra, shumë e qartë. Me fjalë të tjera, e kemi jetuar. Shkruan Vincenti, Rama pohoi se arti i tij shpërtheu nga një impuls politik për të krijuar një veprim politik me ngjyra. Siç e pretendon më tej në një intervistë, të dyja, arti dhe politika, kërkojnë që ta bëjnë botën një vend më të mirë. Pra citon Ramën prapë, unë nuk jam duke e lexuar Ramën sepse kuptuam thelbin. Pa. Qëndrimi pozitiv në mos naivi i Ramës dhe fuqisë së artit e ngazëlloi audiencën e magjepsur nga pamja e artistit që ishte bërë kryeministër. Tani le ta shikojmë 5 vjet përpara në kohë tek intervista e paradokshme e Ramës për gazetën Die Welt. Gazetarja Sventje Karic, mbase me shpresën për të shkëputur një imazh pa aq të këndshëm sa i mësipërmi, e pyeti: "Si kryetar bashkie, ju lat shtëpitë e zymta Tiranës të shkatruar nga lufta?" Po, e cila lufta dhe mrevesh. "Të lyeshim me ngjyra të shumë llojshme për të dhënë shpresë njerëzve. Nga largësia ne krijuam përshtypjen e rrallë se arti mund të ndryshojë shoqërinë, madje edhe ta përmirësojë. A besoni ende këtë? A është artisti vërtet politikan më i mirë?" Përgjigja e Ramës
tash tani vonë, ishte e prerë. Ishte e prerë. Arti nuk mund të ndryshoj shumë. Madje mund shkoja edhe më tej, dhe thoja, asgjë fare. Kur gazetarja kthen disi me abi, Rama tërhiqet pjesërisht nga deklaratat e tij, por thelbi mbetet i njëjtë. Ky është një ndryshim i plot nga imazhet pozitive që e vizatonte para 5 vitesh, të cilat ende hieshonin deklaratat e tij për shtyp. Përfshirë citime nga papa estetikës racioniste Hans Ulrich Obrist, i cili citoi: "Në këndvështrimin e Ramës, paska thën, në këndvështrimin e Ramës Arti nuk është i ndarë nga politika, por ato të dyja janë zgjatime të shoqëqit."